Kush është për zgjedhjen e kandidatit Zotëria Agim Ademi për kryetar të federatës edhe për një mandat katërvjeçar? Ju lutem ngritni dorë. A ka kundër? Nuk po abstenon. Është një obligim jashtëzakonisht të thjeshtë, nuk e marr për privilegj shumë, po e marr për falënderim për besim, por e marr edhe si obligim jashtëzakonisht madh. Ky mision është totalisht mision volontar për mua, sepse jam volontar tani jetën futboll. Do të vazhdoj të jem i tillë. Dhe shumë i falenderoj. Mandatin e ri e nisëm me moton Bashkë për futbollin, një program i pasur 4 vjeçar i hartuar me ide, vizion dhe projekte konkrete të presidentit Agim Ademi dhe mbështetje të profesionistëve të fushës. Vitin 2022 e nisëm me rritje të buxhetit prej 33%. Kjo gjë mundësoi realizimin e shumë projekteve si dhe mbështetje për klubet nga fondi i solidaritetit të UEFA-s, sponsorizimi i ligave, të drejtave televizive si dhe heqja e shpenzimeve të gjyqtarëve. Edhe në mandatin e ri, përmirësimi i infrastrukturës sportive të klubeve ishte në qendër të vëmendjes së presidentit Ademi. Qysh në vitin e parë të mandatit e dytë vazhdua me realizimin e ndërtimit të fushave me bari sintetik në qytete të ndryshme. U finalizuan projektet e fushave të klubit futbolistik Balkani, klubit futbolistik Flamurtari, klubit futbolistik Bazeli 2015, lidhjes rajonale të PS në Brestovik, fusha në Bartë të Madhë, në Obilic, Ratkoc, Fush Kosovë, Vitomiriz dhe fusha për personat me nevoje të veçanta në Përnic. Krahas ndërtimit të fushave, ndihmuan klubet me ekspertë në mirëmbajtjen e fushave me bari natyral dhe rregulluan sistemin e ujitjes të të gjitha fushave me bari natyral. Vazhduan me projektin në kampin nacional në Hajvali, i cili tashmë ka hapur dyert për akomodim të plot për ekipet kombëtare të të gjitha grupmoshave. Ky kamp i plotëson të gjitha kushtet me 3 fusha futbolli dhe ndërtesën për akomodim me 23 dhoma. Dushe, tualete, zhveshtore, teksa po vazhdon ndërtimi i tribunave në stadiumin qendror. Rëndësi i kushtuam edhe projektit të kampit në Obilis si dhe vazhdimin e kompletimit të projektit të shtëpisë së futbollit. Falë raporteve shumë të mira të kreu të FFK-s me UEFA-n dhe FIFA-n, në këtë periudhë për vizitë në Kosovë, por herë të parë qëndroi edhe presidenti i FIFA-s, Gianni Infantino. Ai mbeti i mahnitur me punën e bërë pas antarësimit të Kosovës në UEFA dhe FIFA dhe shprehu gatishmërinë për t'i përkrahur projektet madhore të Federatës së Futbollit të Kosovës. Një tjetër vizitë e rëndësishme ishte edhe ajo e legjendës Zvonimir Boban në cilësi të shefit të futbollit të UEFA-s. Në kuadër të strategjisë së re të FFK-s, u mor vendimi që duke filluar nga edicioni i ri 2023-2024, në futbollin kosovar të nis garat Liga U21, teksa në nivel të lidhjeve rajonale nisën garat në Ligat U11 dhe U13. Për herë të parë, FFK me partnerin e vetë Sigal Unika Group mundësoj sigurimin shëndësor të futbolistëve të Superligës, Ligës së parë, Ligës së dytë dhe po ashtu ofrua ndihmë edhe për futbolistë të ri për operimin nga lëndimet në sport. Në kuadër të gjithë përfshirjes, krahas programeve të shumta për fëmijë dhe persona me nevoja të veçanta të gjitha komuniteteve, u krijua dhe ekipi kombëtar i të verbërve në bashkëpunim me Federatën e Sporteve për personat e verbër të Kosovës. Futbolli spontan ose siç njihet ndryshe futbolli i rrugës ishte një tjetër isi në vitin e parë të mandatit të dytë të presidentit Ademi. Ky projekt, përveç argëtimit të fëmijëve, synon edhe zbulimin e identifikimin e talenteve të reja në çdo cep të vendit. FFK vazhdoi t'i kushtojë rëndësi të madhe krijimit të kuadrove të reja të futbollit, qoftë në sektorin e trajnerëve, atë të gjyqtarëve, por edhe administratorëve të futbollit. Gjatë kësaj periudhe, rritëm numrin e gjyqtarëve me stem të FIFA-s dhe tani kemi 16 gjyqtarë që krahas ndeshjeve vendore e ndajnë drejtsinë edhe në garat evropiane të niveleve të ndryshme. E për herë të parë kemi edhe vëzhgues të ndarjes së drejtsisë me licencë të FIFA-s. Në sektorin e edukimit, gjatë vitit të fundit u mbajtën 10 kurse, ku 22 trajnerë u paisën me licencën D për portier, 120 trajnerë me licencën S, prej tyre 11 femra dhe 22 trajner me licencën B.
ndërka që uri licencuan 30 trajner me licencën B dhe 75 trajner me licencën C. Baso vizimi dhe ngritja në cilësisë së futbolit ishte prioriteti shtëpisë së futbolit kosovar. Në këtë periudhë 12 mujore patëm rritje të konsiderueshme të lojtarëve të regjistruar. Në vitin 2023, ky numër u rrit në 13.735. Si rezultati projekteve të viteve paraprake, u krijuan ekipet kombëtare U16, U18 dhe U20 për meshkuj, si dhe ekipet U17, U15 për femra. Një projekt të jetë rëndësishëm ishte përfshirja e futbollit në shkolla. Tani në bashkëpunim me komuna do të vazhdohet me gara në ligat shkollore. Për herë të parë Superliga e Grave u bë me sponsor, fal kompanisë Sigal Unika Group. Derisa u bë edhe riformatimi i ligave, ku për herë të parë ka nisur garat edhe liga e parë. Në këtë periudhë organizuan dy projekte gigante për futbollin e vajzave, Girls Just Want to Play Football dhe Playmakers, të mbështetura nga UEFA, që po ashtu arrisin interesimin për futbollin dhe ndikojnë për rritjen e cilësisë në të ardhmen. Me komunën e Prishtinës arritëm marrëveshje për ndërtimin e stadiumit të ri të kryeqytetit, derisa fal menaxhimit dhe mirëmbajtjes së duhur të stadiumit Fadil Vogri, FFK-s ju besua menaxhimi i këtij projekti me interes nacional në periudhë të gjatë. FFK u vlerësua si organizatore e mirë ndeshjeve ndërkombëtare në vazhdimësi dhe si rrjedhoi nga UEFA, na u besua në dy raste organizimi turneve kualifikues për grup mosha të reja në të dyja konkurrencat për U17. Në nënshkrua memorandume bashkëpunimi pothuajse me të gjitha komunat për fusha stërvitore të klubeve si dhe marrëveshje me Ministrinë e Sportit për investime në infrastrukturën e futbollit, në stadiume dhe fusha stërvitore. Në këtë segment, kemi arritur koordinimin me UEFA dhe FIFA-n dhe kemi marrë premtimin e tyre për mbështetje financiare gjatë takimeve të përbashkëta që kishin me Ministrin Çeku me krerët e këtyre dy institucioneve. Gjatë vitit të parë të mandatit të dytë të leadershipit aktual të FFK-s, u shënua dhe suksesi historik i futbollit të Kosovës në nivel klubësh. Klubi i futbollit Ballkani arriti të luajë në fazën e grupeve të Ligës së Konferencës, duke përfaqësuar në mënyrë dinjitoze Superligën e Kosovës në Evropë. Organizimi i misorës së yjeve Kosovë-Gjermani ishte një tjetër event i rëndësishëm ku vendin tonë vizituan shumë ish futbollistë të njohur gjerman, të cilët mbetën të mahnitur me mikpritjen. Hartuam statutin e ri dhe aktet të tjera normative të FFK-s në harmonizim të plot me UEFA-n dhe FIFA-n, me ekspertë këtyre dy organizatave dhe ekspertë të shumë të regioneve dhe të futbollit si dhe zyrës ligjore të FFK-s. Në koordinim me ekspertë UEFA-s të cilët qëndruan në Prishtinë, u hartua edhe strategjia e re e FFK-s për periudhën e ardhshme. Gjatë kësaj periudhe e rritëm edhe numrin e partnerëve tanë: TEB, Albi Mall, Viva Fresh, Emerald, HIP, Sigal Unika Group Cap, UI Alpeve, Altrade dhe Art Motion. Ofruan për kujdesi të vazhdueshme për ekipet kombëtare për kushte sa më komode. Së fundmi, finalizua marrëveshjen me sponsorin e ri të veshjeve dhe pajisjeve sportive Erea. Përkundër sfidave e peripecive të shumta, rrugtuam suksesshëm drejt përmbushjes së pikave dhe objektivave të programit 4-vjeçar, dhe kështu do të vazhdojmë edhe në vitet në vazhdim, me synim të vetëm të çojmë futbollin ton në një nivel tjetër. Bashk për futbollin.